Jemi gati, sigurisht që jemi gati. Dhe kemi nisur kështu këtë pjesë të emisionit, ne me kast nuk jo, e prezantuam. Jo, një sekond, ti je gati, unë s'jam gati. Më falë, këtë qëfar do këtu? Nga erdhi e i e. Kush është këtë një herë këtu? Ky ishte në darkë, ky ishte që ishte këtu. Në fjetë ka pitur këtu. Ti ishte erë dhe tjo. Kërë me njësë andi e vrape. Jo, për jam i shkur tërë flekë këtu. Po ti shqyshy që ke fjetur dhe i ke sistemuar pak. Se mund të kishe lënë edhe kësho. Mund të gjerim bërgallë. Po, të farë. Qorape? Jo, ja, për me roba fletë, fletë, që se shtotë me ka përskuar. Po, pëse nuk nga themi, Bora? Po, ja, pra, nuk e thashë sepse shumë skeptike nëse do zgjoheshe në mëngjes apo jo. Po, do zgjoheshe zbënë, e qa thua? Po, jo, se për ty e ke marë, për ty këthuj qokën të atë. Po, qa thua, po, do zgjoheshe zbënë. Po, zonë një zbënë, të drëmis pak. Sa marë zhështi, po. Kur marë, në zgjoheshti. Atër, u them që këtë fjallë të një, duke shënë se kë njët për ato, qa është kë, për ato komente që bëmë për showbizin, me që është ka ishë për gjumës, tani do në thot akua më shumë të vërteta. Tani do zgjohet. Tani, ka dy gjera, ose do them të vërteta, ose do them që kam përnë. Në nuk di do them, fund farë, do them ato që kam thonë gjithë emisionit që farë. Përpiqu të përshëndrohesh, ëndrën lere, dhe në thua e të sa të vërteta. Ja, ta provojmë. Ka një gjerë që të tunë bërë me vete që do ti. Ta provojmë me titullin e parë që ka sharkulluar. Po akoma ti, të thumë me çfarë. Në sugjeta e erës është era parë e imja në këtë sezonin televiziv. Shumë i sugjeta dhe suksese, ju vaftë në barë. Se keni hafë madhë me thënë drejtë. Ka shërët. A tani ju kuptoj shumë mirë. Po, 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 si më the mua, ti zgjohesht e se. Po, se normalisht. Tani u zgjua. Rroga bënd vetën. Andi vrapës apo pa të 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 A ishin, në nëzini finalë të në putë cervikali. Po. Por a ishin Arbana dhe Eduardi të pranishin në premjeren e filmit të Luizit? Të shi, e para herë nuk është filmi Luizit, është filmi ku bëm pjesë Luizit, se... A ti është filmi të përë? Nuk e dija e bitë gjitha, po nuk e dija e keni parë filmin, po ndoshta Luizit ishte aktori, ndoshta më i keq aty krasuar me të gjithë kastin. Jo, marja, përë. Që që nuk besë... E... O, që ke bërë tani që i ke bërë vetës? Më i keq. Po, në gjithë filmi që kam parë nëndër, unë një. Ndoshta si shaj është filmi që kam parë nëndër. Dhe nuk mendoj që mund t'i japim të titull, se emri i Luizit, i Oltës, i Sara Hoxhës, janë në emrat marketingut, po nuk jemi të regomit pa drejt krasuar me aktor tjerë të kastit aty që ndoshta meritojnë më shumë vëmendje se që kanë marrë aktualisht në media, dhe për t'ju përgjigjë pyetjes, po ishin prezent në premierën, se personalisht i pash, edhe u habita se si dollin lajmet që nuk kishin, ndërkohë që më kaluan këtu. Dhe me thënë ti i ke parë mirë. Po, kam qenë esë, kam qenë esë. Tani nuk je në përëndrat e tua. Jo, jo, u zjova pra kaj që ishte. I ka parë. Të kuq, shkelin atan të kuq. Nuk e di se ishte një paka shumë një lëmë që aty në tapetin e kuq, se ca kalonin tapet kuq, ca kalonin nga brapa. Në tapetin e kuq, nuk e mërë të vesh kush. Por brënda, unë personalisht i parë që hynë, kështu që ato nuk kanë postuar, dhe është e kuptushme pëse nuk kanë postuar, se asë protagonistët e filmit nuk ka dhe dashuris, nuk kanë postuar asë zjo për filmin që bëri Eduard Grisha, e kështu që jam pun qokash, a i po mos vinte, asë nuk të dhja. Pa tjetër. Mos të kështë harkur, nuk të dhja. Jo, realisht nuk se dhja, thash po këtap se nuk postuan. Jo, kanë qenë prezent, por janë par nga njerët, dhe kanë dalë dhe foto paparacësh, po me sa duket kjo narrativa që Arbana ka diqka me Topin dhe Luizin, vazhdo në koma shet, njerëzit nuk e di, e duan shumë. Shet, pra. Sigur që shet. Ka diqka të brënda të vërtet? Zëra këtë dalin kod? Sigurisht, shiko, mardhënjet janë bazë të interesit, edhe së do mos kur bëtë fjallë për kompani shumë të mdhaja, edhe kur bëtë fjallë për interesa shumë të mdhaja, kështu që unë personalisht mendoj që kur është periuda Big Brotherit, kompania në fjallë edhe Arbana dhe Eduardi janë shumë afer për hirtë interesit të punës, dhe në momentin që këj program baron, fillon paset e cili shef interesat e veta, dhe normalisht... diçka shumë normale, se kompanit nuk janë të gjitha që funksionojnë me që ti ke vetëm një person me cilin merresh vesh, ose si që funksionojnë marrëdhëniet personale. Marrëdhëniet e kompanive me individët janë të ndryshme dhe bazohen në interesa financiare, ekonomik. Kështu që nuk mendoj që ka një gjë shumë wow këtu, se
Edhe me Apple-in për shembull nuk do lidheshim kaq në mënyrë romantike. Me Apple-in dhe nuk lidhemi ne po me këta, me këta neve lidhemi që me anë tjetër çift. Në tjetër çift. Çfarë keni? Shumë tegër që keni të përgjigjes kollaj. Ne dinamit jemi që një klas janë në rrjetet sociale. Çfarë keni për plasje kokën kokë? Po. Për plasja në rrjetet sociale. Fero. Tani ka një parë lajmërim për Arbenitën. Do bëj padi për rëmbimin. Nuk e di, ka një që e merr seriozisht Fero. Jo, unë e marr seriozisht për vete. Jo, tani është bërë edhe besimtar. Jo, lutem tani. Tani është i sinqertë ai më vlaç. Lutem tani. Ne keni parë ju ëndra oni se po dy. Ne kemi ëndrat tona. Ti ëndrat e tua flasin për ëndrat e Borës. Flasin për ëndrat e Feros. Fero ka një emër tjetër me që përmendë. Po, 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 sigurisht është Sharab dhe sigurisht që unë sa mbaj mend të shi. Po, prisja ta dëgjoj edhe pak. E kemi lexuar dhe ne diku, po nuk e mbaj mend. Feronit që ka një gjë tjetër. Jo, jo, jo. Por e ka ndryshuar prap? Po, po, ka një ka emrin e vërtetë ai në dokument. Edhe ka Feron emri i artit dhe një gjë me shejtan me kështu e ka bër e ka përthyer në arabisht. Me çfarë ishte kjo? Me një gjë kështu. Me shejtan, po. Një shejtan, një gjallë. Shumë bukur, po mirë, nuk besoj se Fero ka shpresë për para. E di, këtë. Fero dhe Arbenita, si dihet, tashmë janë ndarë, edhe publikisht, për shkak se Fero është treguar agresiv dhe ka ushtruar dhe dhunë ndaj Arbenitës dhe ka qenë në paraburgim për një 3 muaj. Dhe me daljen nga paraburgimi, ju fut fes edhe deklarojë ndarje nga Arbenita, pastaj pas disa javë është bërë një status shumë gjatë që e kisha marrë copy-paste nga ChatGPT-ja, GPT-ja, gjithmonë ngatroj, gjithmonë se mësova. Pastaj kur Arbenita nuk i ktheu asnjë përgjigje e fshiu, se ishte atë doli tha që un jam single, se Zoti do që un të jem single. Po çfarë bën shumë orë fshia, ne i nxirr këtej po. Po Zoti është pak konfuz. Po pra. Marë nga ditët, shmëshim e diell edhe Zoti, po. Edhe tani ka treguar që me vendim gjykatës, Fero lejo tash vetëm 3 orë në javë vajzën. Me vendim gjykate dhe për këtë është i pakënaqur edhe thotë që në qoftë se Arbenita e nxjerr vajzën jashtë, Fero do e padisi për rëmbim. Po, to mendoj që janë thjesht, unë mendoj që janë thjesht manovrat e dikujt që ka nevojë për ndihmë psikologjike, se një njeri në mendjen e tij të kthjellët e para nuk ushtron dhunë ndaj partneres me cilën ka një fëmijë, partnere, whatever, edhe sigur mos kishte, edhe sigur mos kishte asnjë lidhje, nuk ka asnjë lidhje. Pastaj edhe me të gjithë këto tregullimet që shohim edhe në rrjetet sociale tregojnë që Fero, unë kam thënë vazhdimisht nuk e di pse janë bërë kështu si avokat e Feros që i jepin ndim. Po kote fundi ka kërkuar. Si avokati bi doktori këtu. Ka kërkuar ndim. Duhet të gjej dikë për të hequr tatuazhet në gjithë trupin. Oh? Po. A që ka më keq? Që ka më keq se që mendoj. Ky ka qenë postim i fundit në storyn e tij në Instagram ku kërkon ndihmë për një njeri për dikë. Po, sepse feja nuk e lejon. Ne kemi trajtuar edhe në studio, nuk e lejon feja që të jetë me tatuazh, domos që i ka deri. Domethënë ky djali vazhdon se mendon se ka shpresë, domethënë. Po, shpresa dhe se fundit. E tha. Ka në të ti të tjetë. E drejtë, okej. Sa ti dhe që jemi, është dhe më gjithë. Po, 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 në dark, ne kemi që njërës për të vrasë. Ku jemi? A, historia veçantë, si u njo Loredana me Karimin. Qaps, ku keni marrë këta ti dujtë? E, gjitha ndi, këta ishe qërgullojnë, qërgullojnë. Historia veçantë, po le dzojtë dhe më fundit dzojtë. Po, Loredana, unë njo me Karimin dhe ishte shumë e uritur. Po s'ka faj, mërë, ledzoje tamam, ledzoje tamam titurin. Historia e veçantë, si unë njo Loredana me Karimin. Ishte shumë e uritur. Ishi në tjetin restoran, mërë. Dajnë me flet vetë, kalem dhe tjetë. Ishi në tjetin restoran, mërë. Qështë të themon, shqyri ka hikur huria, besoj. Mendoj që të janë nga të titujt clickbait, që thjesht për tërheqë u klikime, se është një deklarat që nuk e ka dhënë tekstualisht Loredana, se nuk mendoj që ka ardhur dje në showbiz dhe filloj tjetë shumë e sinqertë. Ne të vëmë gjyra dhe që ti nuk i thua. Po, një gjë është e sigur që Loredana dhe futbolisti një orë të cilë mua më vjenë turp t'ja themë emrin të një sështë dhe më gjesë. Se më të qëpa ka emrin? E di që do që e shërë të bi... Mirë, si e ka emrin? Karim. Loredana dhe Filani. Karimi. Po. Po që ka emrin më dhe? A emr, po. Ka emrin, ashtu ja kanë shkruar në emrin, në gjëndjen civile, kanë kërkuar familjarët. Unë zdo të dhe më kam bif ma të. Unë kam bif ma të zdo të dhe me emrin. Loredana dhe Mozik përjetësisht. Ti akoma të mozik. Po, po, ti, jo, tjetra e uritur, o t
ti goce. Po një sekundë, një sekundë, një sekundë, se ka njerëz edhe për shkak të shpresojnë. E po shpresojnë gjithmonë atë, ka njerëz që janë duke akoma Diegon dhe Palomën, por vazhdoni domethënë po. Po shiko, Loredana dhe Moziku gjithmonë do të tërheqin vëmendje, se përveç se kanë qenë çift publik për një kohë shumë gjatë, showbiznesin tonë kanë qenë një nga çiftet më të klikuara dhe më shumë vëmendje. Kanë edhe një vajzë që duan s'duan do jenë gjithkohës në kontakt me njëri tjetrin, duke qenë se janë të dy repera gjithkohës do i bëjnë disë njëri tjetrit, apo njerëzit do mendojnë që çdo kënd që ato kanë bërë, ja kanë dedikuar njëri tjetrit, kështu që duhet thjesht të mësohemi me lajmet rreth dyshes Mozik dhe Loredana. Unë po thoja në fillim që Loredana dhe Karimi e thash, më thonë. Ah, më në fond. Më në fond. Ovacione. Shtoj qikë si pa dashje dhe the hajë se po që dherë në fund. Jo, e thashtë sa ma u qyqa. Da doli gjumit dhe që da turpi me gjumit. Po jetë një histori dashurie që të dy të regojnë që janë shumë të lumëtur, pa vërës se kjo po indikon pak negativisht futbolistit në karrierën e vetë. Po hëmbete që të Ende nga ana tjetër, Moziku duket që po e vuan pak sa këtë fakt edhe dedikimi që i bërë, dedikimi, o zot, ja, hëngra dhonë, edhe kënga që bëri me Dafinën, që gjithë filluan duke e thënë që ka dedikim për Loredanën, kështu që këto, sa herë tëftoni njërës për fulli për showbizin, dukin edhe lajme për të. Mozik e ka për Loredanën, Dafi e ka për Lejlin, akoma dhe për Sarën dhe për atë tjetër. Për Giku, për pritë për e marë gjithë me ratë, sepse deklarata e fundit e Sarës në një emision. A, lidhe lajme tja, okej. O, Andi. Ajo është ura jo në komunikimit të tu, o, Andi. Ajo i lidhë gjithë. O, Andi, ti akoma po flemë dukesh. Po në bëj urë dhe jetën tonë pak të në personë bëj bajër. Po se mos kërko vendimti dhe sërdi ajo. Po hape pra. Kur me rëndi ju? Ja dhe pak. Prit, prit. Da fina dhe qiri. Reagon nash për Sara Hoxhë, Shara. Pas intervistës së fundit, meru me fëmijën dhe burin tëndë, mos ma përmënd më emrin. Për këta e kështë. Unë dhe vazhdoj them që kjo është herë i më kotë në showbiznin shqiptarë, nuk e di qëfarë. Pse lindi, si u zhvilluar dhe pse u dhe më tëndë. Dhe më tëndë, edhe se njerëzit në pysnin, njerë pysnin ka në banë, pas të kërës në bajas një anë, thonë një tim banë të dy anët, se e kemi me... Unë thjesht flisja se s'më bëndësën të shërri. S'kisha çfarë thoja, se më duke që në fillim një... Jo, ja të përdoja këtë fjallëm. Jo, e përdoja unë, nuk ka problem, se po. Ti e thesë të shionë, se pa hadhë unë kote. O, sot i madhë. Po, mendoj që ishte një shërë që ka lindur dhe në kesh kuptim e sipër, se mendoj që strumbullaj gjithë saj është Elgiti, ma të rjeshtin që i ka bërë të dyve në atë këngë dhe është i vetëmi që nuk foli, ose foli pas pilafit. O, që duaj ati, a je hodhi, vazhdoni ju. Po, mendoj që ti eshte të tre, të katër, sa veta janë pjesë në këtë bif, 5 me gjithë mua. Hajtë për putem i dhe ne o papunë. 5, 6, 8, të 8 ne duhet të lëvizim nga kjo. Unë e kam parë intervjistën e Sarës, që dha për emisionin Erion Arusit, edhe më dukë deklaratë shumë politikisht korekte, nuk mbajti anën e vetë si zakonisht personajë shobizit bënë që të nxjerrin vetën e vetë si viktim. Nuk e dipë se Dafina ri reagoj sërish, por duke që e ka prekur ky fakti që është akuzuar për kopje, plus pastaj edhe që fansat bënin këto editimet e Ledrit dhe Dafinës, kote vjetra. Kështu që mendoj që dhe ishte mirë që ky shert mos ishte dëgjuar kur. Vazhdojmë në një shert tjetër me prap me shert. Rafin, tani kishim një diskutim në studi, le ta themi kështu, live. Rej, po thoshte, ju lutem ishe një këtë fotën së është Ariola Ademiri. A, jo të një gjasi Ariola Ademiri, ty aja. Si kusht të një gjasi, jam botë gjitha i sëjnë, duke në. A, është Ariola. është Melinda Ademi. Në gjasi Ariola, jo. është Melinda Ademi. Oke, vetëm si Melinda nuk në gjanë, po është... Po së është Melinda. Shiko, se kjoj fejsa për po në shkatron jetën. Shiko, në vetë vetë ajo. A, jo në vjetë. Për dive herë Suzet. Shiko edhe këte nga ledet, po duhet. Ja, ja, është okej. Ja, me se Melinda është edhe ti. Ajo, amore ti. Në gjanë si Ariola ty. Dhe... Duhet që i e shumë bizet. Orë ti që bënë ty. Dhe Melinda i thot Dafinës. Veç feministe nuk je. Ka qenë tek status që ka bërë për Sarën në thret, se me sa duke të të mdafina... A vazhdo në sagën e asaj. Po, pra, në një minutit e një. Ka qenë posh direkt në status që ka bërë për intervjistën e Sarës, posh pas ta ishtë vindë direkt status i Melindës, që e thoshtë e ti veç feministe nuk je. Melinda dhe Dafina kanë një loj
tensioni me njëra tjetrën, sepse Melinda pretendon që Dafina nuk e ka mbështetur kurrë në karrierën e saj, dhe pse nuk e kuptova kurrë pse Dafina duhet ta mbështesë. Po, ikse në një borxhe? Jo. Okej. Ndoshta do të pyesim Melindën, po ndonjëherë njerëzit duhet mendoj që zakonisht njerëzit gjejnë gjithmonë një fajtor që nuk është vetë atyre për gjëra që nuk i ecin shpeshherë në jetë. Le të themi, Melinda është shumë vajzë talentuar. Ka konkuruar edhe në The Idol, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe ka një zë fantastik, pavarësisht se në Shqipëri ndoshta nuk është në nivelet që ka edhe stil shumë. Po, edhe në Shqipëri nuk është në nivelin që ndoshta ajo pretendon apo meriton të jetë, edhe ndoshta për këtë gjën fajnë, ndoshta edhe tek të tjerët, që nuk mendoj që është zgjidhja e duhur për të ndritur në karrierë. Dafina nuk i ka reagu fare me Lindës, me sa duket vetëm qofse Sara Hoxha do të bëjë një replikë me Lindën. Vazhdoj kjo sag. Ishte se shikoj kush doli, më i malli në vend. Kurse ne keni lënë këtu mbrapa mes, duhemi sot. Olta dhe Luizi shihen duke hyrë në një prej hoteleve të Prishtinës. Po kishin premierën. Vesi se si. Ftillohu një herë. Se si diti këto. Po mendoj që është lajm, po ju e bëni si quiz këtë. Hajde që e vërtetë e gabuar. E vërtetë e gabuar, gjithë vërtetën. Po unë mendoj që thjesht duhet të jetë hoteli në cilin ka janë akomoduar. Po pra, ta bëra parantezën të thash, duke qenë se ata premierja ka qenë në Prishtinë. A nuk e dëgjova, fal. Apo do të shesmund gjithë ta ndej. Si jam special audio. Na thoj pa versionin tënd. Po. Jo, mendoj që flasin këta të dyja, po nuk flasin tani. Flasin, ka një marrëdhënie. Flasin. E ke parasysh që disa marrëdhënie duhet i kesh për hir të punës, ka një film bashkë, kanë disa premiera për të ndjekur njëri tjetrin, kështu që ka pasur një debat mes tyre në xhirimin e filmit. Gjithmonë ka pasur debate mes tyre të dyve në xhirimin e filmit, të fortë dhe jo vetëm, po nuk ka qenë Olta e vetmja personazh që ka pasur debate me Luizin. Kush ka pasur debate? Po pjesë të tjerë të kastit apo dhe personat të tjerë, po janë gjëra që ndoshta ndodhin edhe në shëshgjërime, asë në shëshgjërime është dhe gjëshkon perfekte. Sa për lajmin mendoj që thjesht është hotelin e cilin ata e kanë qëndruar, se nuk ka një arsye që Olta dhe Luizi në një hotel për arsye tjera së bashku. Kështu që, po, lajmi tjetër? Kalojmë tek lajmi tjetër. Ndoshta mund ta kemi edhe të fundit për të komentuar për shkak të minutazhit. Po këtë tani që zgjove ti. Po do të mbajni hajde shumë futboli, shive. Po bledi mane, po sa kam natën këtë. Ende jeni te Pleskavica. Gazetari. Nuk e zosh andaj. Gazetari jo, po s'ka se shoh ku jam sulm. Gazetari që ofendoi dikur kosovar do të jetë opinionisti Big Brother VIP Kosova. BBVK. Sa më qesh shumë kur e lexoj shumë BBVK. BBVK po. Hashtag #BBVK. Këtë kam përshime në shportal kosovar që më duket akoma e pas ka marrë shumë personale atë që ka thënë Bledi Mane. Unë nuk mendoj që këto deklaratat që thonë zakonisht edhe personajët publike që mund duken sigur përgjithsojnë në fakt njerëz, thjesht e kanë me atë grup njerëzish që i janë drejtuar, pra në qoftë ka pasur disa komentues kosovar që kanë shar apo kanë komentuar Bledi Manen, ai është referuar këtij grupi dhe jo të gjithë kosovarëve se duhet të jesh me nivel inteligjence shumë të ulët që ti të përgjithsosh një grup edhe në publik. Mendoj që është një lajm i mirë që Bledi Mane do jetë opinionist në Big Brother VIP Kosovën. Nuk besoj se do e shohim ndryshe se ç'kemi ç'ti shohim më, po mendoj që është një personazh mjaft kontravers për të shkaktuar trazira në kastin e atij Big Brotheri. Do jetë shumë kritik, do jetë pikant. Ta shohim se ashtu foton në Big Brother këtu ai sigurisht ishte pikant, po vetëm pikant nuk ishte. Po do të ishte sheqer. Po pra, është sa ti ke shumë vërtetë o djalë, ka shumë i sinqertë dhe i drejtë për drejtë, dhe po gjumësh ti ja morë dorën sot. Vjen pa. Hajde ditë tjetër. Atë flektor ose hajde gjërën disa të tjera ti ke. Ta kthej bluzën shumë mbrapsht. Jo, nuk gjendem se ne kemi live në orarin tonë. E vërtetë është që koha me antivrapin ikën me vrap. Falinderit. Ti s'është era parë që më provon, po ti që i pari. Jo, është e vërtet. Të ndryshosh mbi emrin. Ne dy të pakën për herë të parë të kishim sot. Nuk e di. Jo, edhe ty ta mora dorën se të kisha vërtet. Kam gjetë cupin, vëlla. Po, cupin po ishte i pari. Me mua ja fusi me vrap më mirë. Falinderit shumë që ishe. Falinderit. Falinderit. Ne do të shohim se çfarë materiali ka përgatitur regjia për shkëputjen. Po, për shkëputjen dhe më pas do të vazhdojmë me të ftuarit ditës së sotme. Pap.